Përshëndetje, unë jam Bota. Unë do t'ju uzoj në këtë video. Të gjithë dhe në të qenë të shkëm në plajë verës, pavarësisht që disa plajë janë të rrezikshme. 5 plajët më të rrezikshme, ku ju do të përballeni me krokodil, meduza, peshkaqen, element kimik, vulkan e tjerë janë. Hana Kapi në Hawaii është plajë i rrezikshëm, sepse ka rryma të fuqishme. Shumë veta që kanë shkuar në det, janë përpirë nga këto rryma, kanë vdekur dhe në shumë raste as trupat e tyre nuk janë gjetur. Edhe nëse e shikoni detin e qetë, nga mungesa e barierave koraline, mund të përballeni me dallë të fuqishme të papritura. Shumica e personave që vdesin në këto plazhe janë vizitorë të huaj. Darwin, Australi. Australia është një vend i bukur, po ashtu edhe plazhet e saj. Problemi është që në momentin që futemi në ujë, mund të kafshohemi nga krokodil, meduza, peshkaqen. Edhe pse meduzat janë lëvizje gjatë gjithë kohës, janë problem nga periudha e tetorit në maj. Do themi që mund të bëjmë plazh në rri. Por një tjetër rrezik i madh na pret, sepse në çdo javë në këtë plazh kapen 4 krokodil. Kilauea në Hawaii nuk janë problem dallgët apo specjet etare, por na pret një rrezik më i madh. Në breg të detit ndodhet një vulkan që është aktiv që nga viti 1983 dhe mund të shpërthejë në mënyrë të papritur dhe të na përpijë lavë përvëlluese. Nga shpërthimi i vulkanit mund të ndodhin tërmete dhe lëkundje të fuqishme. Praha e lavës përvëlluese mund të na përpijë ndaj një tsunami i papritur. Vdekja është e sigurt, nëse nuk do të isni nga uji nga vulkani, nuk do ja dilni. Mindanao, në jug të Filipineve, problemet këtu nuk kanë të bëjnë me vulkanet, rrymat apo specjet detare. Rreziku vjen nga politika, ku në çdo kohë je rrezikuar të marrësh ndonjë plumb bashkëpine. Ishulli është i populluar nga një grup ekstremistësh, por mos u mërzit nëse ju kapin. Në javën që duan që majmë peng, nuk ju vrasin, po sa të sigurt jemi. Toskana, Itali. Në jug të Livornës, plazhet janë të mrekullueshme si në Karajibe. Prit, çfarë janë ata mbas atyre njerëzve? Ata janë fabrika kimike, me lëndë shumë të rrezikshme. 1700 kg arsenik, 1900 kg bakër, 1800 kg nikel, 1800 kg zinc. Mbetjet nderdhen në detë. Nuk ka asgjë për të shqetësuar për momentin, por pasojat mund të shfaqen më vonë, si tumore ose sëmundje të ndryshme kancerogjene. Për më shumë video, subscribe kanalin tonë, aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video. Videot do të publikohen çdo javë.